Vllaznia nuk ka arritur që të fitojë as ndaj Veleçikut, duke barazuar 2-2 në miqësorën e zhvilluar në stadiumin Loro Bëriqi. Për një numër të madh tifozësh të pranishëm në stadium, por edhe për vetë drejtuesit e skuadrës, ka qenë një rezultat i papranueshëm. Por për trajnerin Baldo Rajneri, nuk ka shumë rëndësi rezultati, pasi për Kuçi Blut ishte vetëm një seancë stërvitore. Dovevamo fare allenamento. La settimana è programmata in un certo modo. Stamattina abbiamo fatto carichi di lavoro, ieri abbiamo caricato. Sot kena bo një ditë stërvitje, ditë shtirtat para ditë kena bo një ngarkes. Ne jena të punu për javën, për ndeshje me Teonin. Sot me qemi bo stërvitje, mas ditë kena bo një ndeshje me Cori. Kjo është gjitha. Sot i kanë të rësu me bo lojen. Ju dhe një po që skuadra ka lujt me dy pjesë dhe me dy lojtarë të nërëshëm. A nësishme është që në kena bo lojen dhe nuk i ka interesu rezultati, nuk interesu rezultati. Ndërkohë në lidhje me ndeshjen me Tiranën, trajneri Kuçi Bluve ka premtuar se do të ketë një tjetër vllaznin në fushën e lojës, por ka kërkuar edhe mbështetjen e tifozëve shkodran. Jovedì sarà un'altra partita. Sarà una partita importante. Speriamo che il pubblico batte le mani perché non posso un passaggio indietro fischiare. Ndeshja miqësore me Veleçikun ka shërbyer për të parë edhe blerët e reja të skuadrës shkodrane. Mes fushori Aguero dhe sulmuesi Soza kanë treguar një paraqitje të mirë duke shënuar secili nga një gol. Ndërsa akoma nuk dihet nëse do të jenë titullar në ndeshjen ndaj Tiranës, që do të zhvillohet ditën e njëjtë me datën 11 shtator në stadiumin Loro Bëriqi të shkodrës.